Banorët e fshatit Hambar në cakran të Fierit akuzojnë kompanitë e bypassit se po dëmtojnë brigjet e lumit Vjos. Sipas banorëve, këto kompani po shfrytëzojnë pa kriter inerte duke rizikuar dhe përmbytjen e fshatit. E kemi denancuar mbi 100 herë dhe shteti vjen thjesht, vjen policë, thënë s'kem fshat të bëjmë dhe këtë janë prapë brapa. Këta janë marrë me prishjen e lumit Vjosa, janë marrë me prishjen e rrugës të fshatit, janë marrë me arginaturën, do më thënë kanali, po të shikosh kanalin Vjos Levan Fier nuk mund të funksionoj, sepse po u ngrit të do thënë që të vadisin punëtorët ose fshatit të vadisi lumi, do thënë kanali shpërthen. Këta zotrinjt kanë bllokuar dhe një zonë që ishte lënë për varrezat e fshatit. Këto janë problematika që duhen parë. Këta vazhdojnë 16 orë në ditë. Fillojnë mëngjes dhe gjeri në mes natës. Banorët thonë se situata është shqetësuese pasi shfrytëzimi i inerteve nuk po bëhet sipas kritereve të vendosura nga Ministria Mjedisit. Problemi qëndron se këtu plus pylli që ka qenë dikur që e kanë shkatruar, lumi në një kohë shumë të afërt, jo që mund të përmbysi shtëpit, po mund të bashkohet edhe me kanalin vaditës që rrezikon jo fshati vetëm këtu, por rrezikon gjithë tokat e fshatit dhe myzeqes që të përmbytet në një kohë të afërt. Ata i bëjnë apel autoriteteve që të ndërhyjnë pasi ndjehen të kërcënuar nga dëmtimi i shtratit të lumit Vjosa.